Në këto rrethana me pandemijen e theksuar, dezinfektimi i hapësirave publike por edhe atyre private është pse i nevojshëm. Të rolla janë kompanitë që merren me këtë veprimtari e që një shërbim të tillë ofrojnë edhe gratis për të gjitha ato veprimtari biznesore që kanë nevojë. E tillë është kompania Ekologjia me pronar Ramadan Gashi. Ky thotë se dezinfektimi i hapësirave është i nevojshëm edhe në kushte pa pandemi, e lërëm më kur tashmë vendin e ka kaptuar kjo e keqe. Dezinfektimi është shumë i rëndësishëm, jo vetëm këtë fazë që jemi pandemisë, po është i rëndësishëm edhe shumë faza të hershme, për shkak se është i nevojshëm për institucionet të ndryshme publike, po edhe private. Mirë po të morë parasysh se është një gjendje e tillë, na jemi munduar që përveç kontratave që kemi me të kontraktura, na jemi munduar që në këtë situatë i dalim ndihmë edhe njerëzve që kanë nevojë, që kanë raste ndryshme. Mirë që me kalu sa ma letë këtë situatë. Edhe mendoj se ja kemi arritë qëllimin për shkak se janë të knasën të gjitha ato që kanë posë punë me shërbime të tëre. Ne më një fazë më të hershme, kemi dole dhe publikisht, kemi theksua se është më njërë të lejmërën të gjithë gastronomët për shkak të krizat noja që kanë posë ekonomike. Mirë që një kemi dole në dinë, e kemi kri shërbime, po pra baja pesë, dhe mos rastet sociale që janë, rastet që janë për të theksuara, lirisht mund të trakasin dhe dhejën e kompanisë Ekologjia të kjo këmë shërbime falas. Ekipet e kësaj kompanie po thuj se i hasim kudo në teren. Ministaf të mërkullushum për eluaj një rol të padiskutushum në dezinfektimin e hapësira publike, sidomos atyre shëndetësore. Prioritet e kanë ruajtjen e shëndetit të populatës. Kompania jo një ka marrë gjitha masat në brojtëse, saj përket në brojtës punëtorve kunder COVID-19-ës, edhe jemi të pajisur edhe me preparate që janë adekuat kunder këti virusi, e bojmë këtë punë me dëshirë që t'ju ndimojmë, t'ja vlecojmë sa do pak qytetarve, preventiv t'ju bojmë për kunder këti virusi. Krahas dezinfektimit, kjo kompani merret edhe me dezinsektim dhe deratizim, edhe këto dy veprimtari konsideruan të një rëndësie të veçantë. Ne përveç këti shërbimi, ne kemi kontratë me Kuvendin Komunal Ferizaj që të bëjmë edhe dezinsektimin hapësinor qytetit që është shumë e nevojshme për shkak të prezencës të moshkonjave dhe mizave. Edhe pas nesër na fillojmë me fazën e tretë të dezinsektimit hapësinor, të cilët qytetarët e mirëpresin shumë për shkak të marrë parasysh prezencën e moshkonjave dhe mizave, edhe shpresoj që edhe kjo fazë të kalojë mirë edhe qytetarët të jenë të kënaqur. Kjo kompani përbën një shembull të veçantë se si duhet dalur në ndihmë atyre që kanë nevojë për shërbimet e saj, madje edhe gratis për ata që nuk kanë mundësi ta bartin një kosto të këtij shërbimi.